بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، يمي دو كيمار أرغومنتت سلا دي سيلا أوتوري لليبرنا توحيدت لن تيمن كو ترغوات سيلي كاشين شكواكو كفرت تك نيرست وسيلا كاشين أرسيوه apo shkaku që njerës ka ronë kofrë dhe në shirkë, edhe kanë braktis fenë, e cilën Allah subhanë tala i ka dërgu, i ka mërë të ti. Dhe kemi mërë të hadithi, ku autori thot u anë umëra, dhe bi umëri transmitohet, anë Rasul Allahi sallallahu aleyhi vësallam e kalë, se i dërguari Allahot sallallahu aleyhi vësallam ka thonë, la të truni kema etratin nësara bën e mërjam. Mose, mosë mgrit një për te i kofive, ashtu që është veprun krishtarët me birin e Mërjemës. Inna ma ana abd, thotune, vërtet jam vetëm një rab, fekullu abdullahi o rasulluhu. Pra ndaj thuani, pa Muhammedi sallallahu është i dërguari Allahot, është robi Allahot dhe i dërguari ti. Pra autori këtë hadith e transmetan prej Umerit, e qëllimi është Umer ibn al-Khattabi, ibn Nufail, ابن عامر ابن نوفيل العدوي القرشي është i dyti pi khulafave drejt që njën si khulafar rashidin edhe është ma i miri këtë umeti mas Abu Bekrit radiallan khilafet ka qenë khalife 20 vjet e gjysm edhe gjatë kohë sina toka pra dunjaja bota është mush me drejtësi pra Allah subhanahu wa ta'ala e ka ngrit lart islamin për mes Umerit radiallahu anhu. Pra ka ngrit lart e ka bë krenar islamin edhe muslimat. Edhe për mes Umerit Allah subhanahu wa ta'ala ose në kohën Umerit Allah subhanahu wa ta'ala e ka mësu muslimanëve që mi qliru shumë vente, lindje dhe më përëndim. Sa që o zgjeru shumë teritori i khilafetit apo shtetit islam. Dhe muslimanë kanë arritë mi marë në pushtetin e tyre edhe ato tokat që kanë qenë dhe thotë në pushtetin e Kisras, Persis dhe Cezarit, apo Bizantin. Pra Omeri ka mirësit shumë ta. Dhe qëllimi është vetëm i tregu disa prej, ose një biografi shkurt për Omerin, Allah qofti kënaqëra, dajti dhe ndaj gjithë sahabeve, edhe ta cilët i ndjekin me të mirë dherin ditë në gjykimin. Edhe Omeri, radiallahu anhu, është vrarë, inshallah do të shkojë vrasë si shahid në muajin Dhul Hijja në vitin 23 të Hijrit. Omer radiallahu anhu na tregon se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë la tutruni. Po mos më bëni mua itra. Kjo është ndalesë pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që nuk lejohet që në hakun e tij, pra drejtën e tij, na më bë itra. Çka është itraja? Po kur to la tutruni. Itra është i të i kalu kufit në lavdrimin dhe i tikuj. Apo me lavdru dikon me të kotën. Po mi të i kalu kufit. Kurse gului, që kemi marë më ndërës të kalume, po që përgjithsi është të i kalimi kufive, kjo shpej është më e gjithë përshise. Pro është më e përgjithshme. Ose në fjallën gulu përshihen shumë gjëra. Për ty në është për shambull, kër njeri jo të i kalon kufit në lavdrimin ndaj dikuj. Kjo pra thamë është itra. Kjo është një pjesë e gullurit. Kjo është një pjesë e asoj që sot po thuhet ekstremizëm. Mirë për kemi thona në islam, është gulluj është ka kuptim matë mirë, ose ma gjithë për shqis. Po gullu është mi të i kalu kufit. Po nuk është vetëm ekstremizëm, mi pa me të i kalu kufit e lichmeris. Mi të i kalu kufit e ligjeve me cilat ka, ose cilat i ka zbrit Allah s.w.t. Kufit e Allah s.w.t. Kjo është gullu. Mirë po gullu nga njëherë mundet me konë për të i kalimi kufive edhe në nëshmimin dhe dikuj. Po kërë shonë dikon, kërë ofendon, i të i kalon kufit edhe kjo gullu. Po ashtu gullu i mundet me konë edhe në kuptuar. Po në kuptimin e dikuj. Po ashtu gullu i mundet me konë edhe në dije. Gulluj mundet me konë edhe në vepra. Po, në adhurime, që që kemi përmena marë, mi të i kalu kufit në adhurime. E kështu mëra. Kërse i traja është vetëm një pjesë e gullujt. Pra, mi të i kalu kufit në lavdrimin
e dikuj, pra kur te e përshkrun dikon, ose thur lavdate dhe lavdron dikon, i te i kalon kufit e litshëm, pra kufit se li t'ka vendos Allahu subhanahu wa taala. Kjo është zakoni disa prej poetve cilët kur e lavdrojnë dikon, po dhe tjertë për shumë, i te i kalon kufit, kur e lavdojnë një udhes, apo një mbret, e kështu më radhi, te i kalon kufit në këtë lavdrim. E kjo është pra është një cilësi e nënshmuar. Nga se teprimin e lavdrim, e thurën e lavdrata, pa mi te i kalu kufit e kështu më rad, atër, kjo është ndalume edhe në hakun e pejgamberit sa e sonë, po edhe në hakun e tjerëve. Mirë po, mi te i kalu kufit e lavdrimit në ndaj hakut, ose në hakun ndaj pejgamberit sa e sonë, kjo është edhe ma rëzikshme, po ndales është ma e madhe. Sëpse, kjo i dërgon pasaj njerës që me ronë në shirkë dhe në kufur. Nga se gulluaj pra të i kalimi kufive, raport me pejgamert edhe të dërguarit e Allahot, alehimu salatu dhe selam, kjo zakonisht edhe gjithmonë ka rezultu edhe i ka qu njerës i mi po shirkë Allahot. Qërë ju ka ndohet edhe në sarëve, pa krishtarëve dhe jehudve, se le dëthot i kanë të i kalu kufit në raport me pejgamert që ka dërgu Allahot së përnë të le atyre. Andaj edhe pejgamberi sa në sonë këto për ndalon për dhëtë latë të truni, mos e të prani në lavdrimin ndaj me, pra mos i të i kaloni kufit. Kema e tratin në Sarob në Mërjam, ashtu që është vepruan krishtart, pa në lavdrimin, apo ngritjen e Isait birit Mërjemës. Pra qëllimi me në Sara, në kolla, jënë pasus të Isës a.s. Pse, të thotë në Kur'an, të krishtarët quhen në Sara. Disa ka thonë kjo, quhen shtu nga se i atribohen qytetit Nasira, që shuhet arabisht, ose do thosh që i thonë Nazaret. Andaj, edhe Isa në disa libra quhet Nazaretas, ose i takon këti ven, ose i përket këti ven. Kurse disa djetarë ka thonë, Allah i ka quhet Nasara nga se kur ka folë për Havarijunt, ose kur ka tregu për ta, ata ka thonë, pra Allah të regon, thëtë kallë al-havariune, nëhnu ansarullah. Havariune të fanë, ne jemi në dimtar të Allahot. Po për fjales ansar, dimtar, ju qujtë edhe në sara. Pra edhe këta janë dihet dhe një prej feve, ose e këtharve të librit. Kurse, ajo që është bërë e njërë, mesin e njerëzë, ose mesin e arabe, si do mos se në sara të i qujtë mesihijun, kjo nuk është e ljumë, është gabim, nuk është e ljumë në islam. O mesihijun prej Isës. Qase mesihijun quhen vetëm ata cilët e kanë pasu Isën hak në rrugën e drejtë. Kurse ata cilët nuk e kanë pasu Isën në fenë e drejtë, mirëpo kanë deviju dhe kanë shtemlu fenë e tij. Pas vdekjes tina, ose pas ngritjes tina në qiell, ata këta nuk meritojnë më shujt në sarë. E vërtet mesihijun, këta do të quhen në sarë. Çri ka shujt Allah subhanahu taala në Kur'an. Njëjë themi edhe për hebrejt, pra Allah subhanahu taala hebrejt i ka shujt Jahud, Jahudi. Këta kanë dashtë me ikë për këti emrit veçantë me cilin Allah subhanahu taala i ka shujt ata, edhe ta shë quen vetën e tyre Israel, ose Izrael. Kose Israel, kush është? Israel është pejgamberi Allahot, Jakubi a.s. Shto që këta nuk janë Israel. Pra nuk janë këta Izrael, ja se nuk e pasojnë Jakubin a.s. në fejnë e drejnë cilin ka qenë. Mirë pa kanë shtërëmbru e kanë dëviju fejnë e ti. Po pas me vonë, e kanë shtërëmbru fejnë e tina. Pa këta jenë jehud. Dhe Allah subhanahu taala ka vendosë këtë emër atyre. Këse këtë emër është i lidhën shumë me cilësit cilat i kanë jehud, dhe që Allah subhanahu taala i përmen Kur'an. Pa cilësi për shkak cilave Allah i ka malku ata. Apo është hidhrun dhe i tyre. Pa për shkak kufrit, për shkak shirkut, për shkak inatit që e kanë pas ndaj shpallis, të kryonësis, nuk i kanë bindë Allahot, shpallis të Allahot, pejgamberët Allahot, e shtu më rad, përnaj Allah i ka qëtë jehud. Jehud me qëtë që shë i shunë Allahot benu Israel, bita Israel, dhe se shumica e jehudve jenë pasas të Israelit, të Israelit, të Jakubit, jo të gjithë, mirë po shumica atyre jenë pasas. Pra ndaj lejohet me thonë benu Israel, bita Israelit. Mirë po jo me thonë Israel, e shtu më rad, ose thonë i thot jehud, jehudi, pra, ose i thonë ju thuhet benu Israel. Po për nga meri sallallahu alajhi wasallam, këto pëndalën, thot kema tratin në Sara ibn Maryam, ose të pranin lavdrimin ndaj meje, ashtu që shkanë vepru, krishterët me birin e Maryamis, pra që kanë të pru dhe i kanë të i kalu kufit, në lavdrimin ndaj Isës alajhi wasallam. Edhe Allahu këto
kur po flet për Isën po i thot biri i Mërjemës. Allah vetë pejgamberi sa thon, po i thot biri i Mërjemës. Pra, pejgamberi son qëllimisht, po Allah në Kur'an sa herë përmendet Isa i thot biri i Mërjemës ose e quan me këtë. Po më tregu se ai nuk është biri i Allahut, që është kanë pretenduar krishterët. Mirë po është fëmi i cili do të kalit për nanës pa babë. Allah subhanahu wa taala ka kriju prej nanës pa babë, me fjallën tina kun. Allah subhanahu wa taala të regon Kur'an se kur dëshiron me kriju diçka, a i vetëm i thot kun, feje kun, së bëho dhe ajo bëhet. Kanda edhe Isën e ka kriju me këtë fjallën tina kun, bëho, pra u babë pa babë. Pra ndaj edhe quhet kelimetullah, fjallë Allahut. Pra qëllimi është, pse Isa është fjallë Allahut, nga se është kriju me fjallën e Allahut. Po është kriju me fjallën e Allahut, kur i ka thonë kun, bëhu, edhe aju bë. Pra me urdhën e Allahut është kriju. Edhe Allah subhanahu wa taala është, si që dim, i gjithë fëqishëm, ose i fëqishëm për çdo gjë. Pra për Allah subhanahu wa taala është shumë e lehtë me kriju një njeri pa bë, pra vetëm me në. Ademin a.s. ka kriju pas një prind, pa ka kriju pi dhejot, pi baltës, e pasaj pjati i dhejot e ka bo njëri, pi mishi edhe gjo, pa ka shëndru pi dhejot e ka bo njëri. Pra Allah subhanahu wa taala shumë e lehtë. Pasaj Havën e ka kriju, do thot, panon. Havë është kriju pi Ademit a.s. Pa qërë thot Allah subhanahu wa taala, khala ka kumë min nefsim wahide, Allah ju ka kriju ve pini shpirti, pini vete. Pa khalaka minha zauja, pasaj prej asaj ka kriju bashkëshorten e ti, pra Havën, qëllimi është Ademin a.s. Kret njerës një kriju për Ademit. Nga se dhe vetë Havë është kriju prej Ademit. Pra Allah subhanahu wa taala ka qenë shumë e lehtë që edhe me kriju Isën a.s. me nanë pa babë. Nga pasaj Allah subhanahu wa taala pa deti dhe ligjit ti në është që njerës tjerë do thotë mu ba për të prindve, po mu babë dhe me nanë. Edhe Allah subhanahu wa taala thot inna mathal Isa inda Allahi ka mathal Adam. Thot vërtet shembulli i Isës te Allah është sikurse shembulli i Ademit, por nuk është diçka e çuditshme. Pse ka kriju Isën pa bab? Nga se thot khalaqahu min turab. Ademin e ka kriju pas janë prind. Pra ka kriju prej dhëut. Po nëse ju çuditeni se si Allah subhanahu wa taala ka kriju Isën pa bab, atëherë do thot kjo ish dosh me kon edhe më çuditshme. Po çudia ish dosh me kon edhe më parsore, por atë Allah subhanahu taala ka krijuar Ademin pas një prind. Thot thumma qala lahu kun fayakun, pastaj i tha atina bëhu dhe ajo bëhu. Po prej dheut i ka thon Ademit bëhu, edhe ajo bëhu. Prandaj nuk do të njeriu të çuditet me forcën dhe fuqinë e Allah subhanahu taala, nga sa është i fuqishëm për çdo gjë. Nuk ka mundësi që shkaqet do thot me vendos për Allah subhanahu taala. Ose me kon ato që ka. Allah subhanahu taala është ai që le vendos për shkaqet. Ai cili merr vendim edhe gjykon kur shkaqet më dhon efektet edhe rezultatet e tyre e kur jo. Allahu thot yakhluqu ma yasha. Allahu krijon çfarë dëshiron sipas vullnetit të tij. Askush nuk ka mundësi me pengu fuqinë edhe forcën e Allahut subhanahu wa taala. Por këto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot mos e tepronin lavdrimin ndaj meje. Ashtu qysh e kanë tepruar krishtart në birin e Mërjemës. Që kjo fjallë, ose pjesës a kesh u përdor këto, kema, të regon për në gjasim, kema. Ashtu siq, e kanë të pru krishtart në lavdrimin ndaj birin e Mërjemës. Disa prej të devijuarve, që kanë ronë shirk, o pi bestytve, e kështu më radhë, kanë thonë që, edhe kanë mendu që kjo pjesës a kef, o keqëuar këto kema, të regon për në gjasim, të njëjtësisë. Çka ka kuptimin kjo? Po sipas tyre, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar që na me tërpunë lavdrimin ndaj tij, është vetëm ashtu çysh që kanë tepruar krishterët në birin e Mërjemës. Po sipas kuptimit ose mendimit tyre vjen që krishterët e kanë tepruar në lavdrimin e tyre ndaj birit të Mërjemës vetëm në një gjë. Kur kanë thënë ai është fëmijë apo biri i Allahut. Apo kur kanë thënë ai është njëri pitrinis. Pandaj si pas ti kuptimi ka thonë që pejgamberi son na ka ndalun e vetëm këtë gjë me thonë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra që na ka ndaluat vendin e birsis apo pozitën e birsis. Këto nuk na lejohet me thonë për pejgamberin son që është biri apo fëmija i Allahut. Kurse teprime të tjera në lavdrim ndaj pejgamberit son kjo është e lejuar.
Kështu kanë thonë këta, se kjo keman ka thonë është të regon një jetësi. Edhe pandaj, njënë i pëjtynë që e kemi pranë, edhe maherë që e kam në Elbusiri, ka shkruun në këtë kuptim edhe ka thonë, da, ma i daat hun nësara fi nebijihim. Largojo, asaj që e kam pretendu këtë krishtart, raport me pejgamberin në tyre. Wahkum bima shi'te fihi wahtakim. Edhe vendos çka dush me lavdru për pejgamberin, pejgamberin ose me thu lavdata për pejgamberin. Edhe mbroje këtë problemizorët kësajnë, në vlerat me sa. Mbroje me çdo kusht që është e lejuar me ti me mbush gojën tënde me çfarë do lavdata ndaj pejgamberit, sa më edhe nëse kjo do thotë të i kalon kufit e Allahut subhanahu. Po kryesore më stuj që është fëmija e Allahut ose i biri e Allahut apo njëri pitnis. Kjo është ajo sasia apo mosa që na ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kurse jashtë kësaj na ti mundesh me thon çka. E soj ti thu çka dëshiron. Edhe nuk je i shurtum as prej Allahut as prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E dyta është e që është kuptimi i sakt i kësaj pjesë së kaf, edhe që tregon edhe vetë konteksti. I hadithit është që kjo kaf është kaf i analogjisë apo krahasimit. Pra qëllimi është mëse të pronin në lavdrimin ndaj me, ashtu qysh e të pruan krishterët në lavdrimin ndaj birit Mërjemës. Pra qka është qëllimi këja e analogjisë apo krahasimit, do thotë që kjo është një njëjtësi e mangët, ju e plojtë gjithë aspekt. Realiteti kësoj kafit është se do thot, ka për në gjasim në originin e domethënjes mes fjalisë e cila vjen para kaf edhe fjalisë e cila vjen para kësoj kafit, para kësoj pjesës e s'kaf. Në originin e domethënjes ka për në gjasim mes tyne. Pandaj, kur pejgamberi ka thonë, la të truni, mos bëni i tra mu, pra mos ngritni për te kufive, të lejum, mos i te kaloni kufit në lavdrimin ndaj meje. Kema etrat, ashtu qyshi, i te kalun kufit krishtert në lavdrimin ndaj birit Mërjemës. Pra qëllimi është që në originën do më thanjes, kjo është ndalume. Pra mi te kalu kufit në lavdrimin ndaj një pejgamberit Allah. Parësisht është Isa a.s. që të anë pru krishtert, apo Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra këto qëllimi është mi përngjasu veprën me veprën. Po në veprën e krishtertëve me veprën e asaj që e kanë ndalu për janë sëmë dhe që e kanë ndonë në umetin e tina pas vdekjes ti, po që e kanë të pru në lavdrimin dhe i ti. Por nuk është qëllimi njëjtësis, po që më zëpran e ashtu njëjtë që është kanë vepru krishtarët. Mirë po qëllimi është i krahasimit, i analogjisë. Po më zëpran e, mëse të pru në lavdrimin dhe i me njëjtë, ose ashtu që është kanë vepru krishtarët, po që e kanë të pru në lavdrimin dhe i se sa njësëmë dhe shkaku i kësaj, ose i këtë të primin të lavdrim, ata kanë kalu pasaj në shirkë dhe në kufër dhe i kanë thonë atina, biri Allahut apo djali Allahut e kështu më ratë. Për këtë arsye, me njëherë pasajnë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vazhdon hadithin edhe cili, do kjo pjesë hadithet e ndihmon, këtë kuptim cilin, ja ka dhonë selefi ti hadithi, pro ehlu sunet i këti hadithi, që ka thonë, innama ne abd, unë jam vetëm një robë. Fëkullu abdullah, wa rasulhu, pra ndaj thoni robi Allahut edhe dërguar i tina. Po kjo është kjo pjesa e hadithit është argument e asaj që tham. Pra që qëllimi me këtë kaf është kaf i analogjisë. Edhe që tregon kjo analogji tregon një njëjtësi të mangët, jo të pjesërishme, jo të plot. Pra nuk është qëllimi mos vepron ashtu siç kanë vepruar krishterët, kurse pas jashtë sonat ju lejohet që s'kanë vepruar. Mirë, po do thotë është përngjasim i pjesëshëm. Që qëllimi është mos më vepru ashtu siç kanë vepruar krishterët, por që kanë filluar me teprimin e lavdërimit ndaj Isës e pastaj kanë kaluar shirku. Ose çu kemi thënë edhe më herët kur kemi fol për tauhidën e kështu me radh, kemi thënë që disa shprehje tregojnë edhe në këtë rast tregon për shembull mutlakut të shbih. Pra që është pa kufizimi për ngjasimit. Po nuk është do thotë përgjasimi i pakufizuar. E qëllimi është e jasoj që e tha më herë, do në që kjo kafi të regon, do thotë përgjasim të pjesëshëm, jo përgjasim të plot në gjdo aspekt. Pro qëllimi në gjdo aspekt që aje që vjen pas kafit me kon e krasushme, do thotë që i përgjasim në gjdo aspekt në njërë të plot asoj fjalis, ose pjesës fjalis që është para kafit.
Edhe që kjo kaf, pra që shtam quhet el qiyasia. Kaf që tregon krahasim apo përngjasim. Çka është qëllimi i kësaj në është se fjalia që është para saj dhe fjalia që është pas saj bashkon një arsye ose një shkak. Një arsye apo një shkak. Për shembull, dietarët e fikut thonë në bidhu ghejri temër u elbinë, në bidhu është një loj i pijes që përfitohet prej hurmave edhe prej rrushit, cilin e ka ndalu për nga mire sëllos. Nga se, të thot është një fazë para së mu bo pija, të thot alkoholi. Edhe shumë bletë mundet me kalu bastajnë alkoholi, një hankol. Pra ndaj, djetarë thonë që, kjo, që kjo pija, që kjo në bidhi, që është prej rrushit, prej hurmave, prej rrushit, është thonë, kene bidhi temër u al-inab, ose thonë, në bidhi gajri temër u al-inab, në bidhi prej frutave tjerë që bëhet, përveç hurmave, edhe rrushit, është sikur se në bidhi që bëhet prej rrushit edhe hurmave. Pra, qëllimi është, që është i njëjtë, pra në barabart, pra është haram me përdorë ato. është haram me përdorë, nga se, do thotë, në origjinën e domethënies, është një kuptim që i bashkon ato. Pra është një shkak, një arsye që do thot i bën bashk ato, e që është do thot ndalesa nga se mund është më ra, do thot edhe me pi, pasaj me pi pije që cila dehen, pi alkoholike. Prandaj edhe këto pejgamberi më ka ndalu nga ky të brem për arsye se si te krishterët, sikur se te muslimanët që kanë ardhur më vonë, pra origjina domethënies ka ekzistuar që është teprimi në lavdrim. Teprimi në lavdrim, po edhe muslimanët kanë ndronë kë ndalesë. E do thot ju mba bashkë me smërës me krishtart në teprimin e lavdrimit ndaj pejgamberve. Po qërë sa maheret, i cilë është shkak pasaj që mi shu njerës deri të shirku, apo deri të kufri. Po shkaku i rënjës krishtarve në këtë kufr, apo në këtë shirk, është gulluj, pra teprimin e lavdrimit ndaj Isës a.s. Pra ata në kanë qenë të knasën që me përshkru Isën ashtu që ka përshkru Allah subhanahu teala, që ai është Abdullah wa Rasuluhu, pra robi i Allahut dhe i dërguari i tij. Mirë po, kanë shtuar edhe më shumë. Kanë tejkaluar kufin ndaj lavdërimit të tij, edhe pastaj kanë arritur aty saqë ka thonë, kjo është biri i Allahut, i cili ka ozbrit në tokë, njerëz që mënyrë që mi pastru njerëz prej gabimit të Ademit alayhissalam që e ka bërë, e pastaj kjo është vrar, është kryqëzu. Po për këtë qëllim, është kryqëzu që do thonë me marr mi marë gjitha gjënat, gjitha gabimet e njerëzë për mbi veti, andaj kush e beson ato, a e shti falun, po do të finë gjenet, kështë më rasado që bën gjënat, e pasaj të thot, është vra, është kryzu, edhe Allah basajna ka njëngjallë dhe ka ngritë në qilë. Të atë krej këta Allah subhanë tala për njështën në Kur'an, edhe e refuzon, edhe thot, u ma kateluhu, u ma solebuhu, ata asë nuk e kanë vra Isën, asë nuk e kanë kryzu. O lakin shumë bihelohon, veri pa atyune ju ka përngja. Pra ata cilë, personin cilën e kanë vra dhe kanë kryzu nuk u kanë Isa Lisa. Mirë u kanë i personin cilë i ka përngja Isës. Allah subhanahu ta'ala të thot e ka hedhë pamjen e Isës të kjo person. Pra dhe kjo është vra dhe është kryzu. Nga se si pas historianëve, e që mështesin të thot këtë fakt edhe disa pjedjetarëve, që është e falzoni Allah rujt, se ajë cilë është vra është ajë cilë e ka tradhtu Isën. E ja ka të regu, jo besimtare vendin ku është shef Isa dhe Isën. E Allah subhanë tala pasaj si në dëshkim, e ka bo që e ka hedhë pamjen e Isës të kjo person edhe kjo pasaj u vra është është kryzu nga Isës. Kërse Isën e vërtet, pra Mesihin e vërtet, Allah subhanë tala ka ngrinë qëllë. A pasaj para kiametit prap do të zbret në tokë dhe do të vdes sikur se pjesa tjetër e njerëzimit. Po dhe edhe Allah subhanahu teala përmend Kur'an se ata kur të flasin për këtë çështje nuk flasin me vendosshmëri. Po thot wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min. Ata cilët kanë mos pajtime rreth Isës janë në mëtyshje, vazhdimisht janë dyshime. Ma lahum bihi min ilm. Ata nuk kanë dije rreth saj, pra dija është Allah subhanahu teala. Po janë me dyshja, a kanë ngra, a kanë kryzu, apo çka u bë me ta. Po nuk nuk janë të vendosur rreth saj çështje. Po për mbledhës, themi se kjo është teprimi i krishterëve, apo nesarëve, që i quajnë Allah subhanahu teala në Kur'an. Që ata e kanë lavdru Isën për te kufive, ose e kanë ngrit më lart se sa pozita, pozitën cilën e kanë vendosur Allah subhanahu teala.
Edhe pastaj kjo ka qenë shkak që ata me shku deri aty sa që po me ngrit aq shumë isën sa që me adhuru vend të Allahut subhanahu teala. Edhe ka pretendu për ato rububien, pra që është Zot ose njëri prej trinis. Kjo ka qenë shkaku i teprimit në lavdrimin ndaj tij. Kurse Isa alayhis salam i ka thonë popullit tij në inni abdullah atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya. Unë jam rob i Allahut. Allah më ka dhënë librin edhe më ka bërë pejgamber. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Fatalla Allah subhanahu wa ta'ala më ka bërë të bereqetshëm kudo që jam. Kudo që shkoj kam më ka bërë të bereqetshëm. Fatalla më ka urdhnu ose më ka bërësit më fal namazin e më dhënë zakatin derisa jam gjallë. Kurse në ditën e kiametit, Isa a.s. ka më distancu dhe më shfajsu për këtyre cilët thotë e kanë tepru në lavdrimin ndaj tij, sa që e kanë adhuru vend të Allahut subhanahu teala, ose kanë pretenduar se ai është një pjesë ose njëra pritrinis, njëri pritrinis, ose nga thonë biri Allahut e kështu me radhë. E Allah përmend këtë në Kur'an, thotë ai thallahu Allahu ya Isa ibn Maryam, kujtoje kur Allah do t'i thotë Isës, o Isa biri Maryamës. Anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilaheyni min dunillah. A te e aj që ju thë njerëzve me mërë një mua dhe nanën time, si dy të adhuruar vend të Allahot. Isa thot, kale subhane ke ma jekunu li, enne kule ma lejse li bi haq. Ka më thonë, i pasër, i larsuar jetë Allah, mu nuk më të kanë me thonë, po smoj me thonë atë që nuk është haq, që nuk është e vërtet. Pra, adhurimi i badet e haq, i të kanë vetëm Allah, subhane talë. Pa adhurimi nuk është hak, nuk është e drejtë as kujt tjetër veç Allahut subhanahu teala. Andaj edhe Isa thot: "Ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haq." Nuk më thon atë që nuk është hak, që nuk është e vërtetë. Pastaj Isa e thën këtë çështje te Allah, thot: "In kuntu qultuhu faqad 'alimta." Nëse unë kam thon këto ti e din, ti veç se e din tash këto. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Ti e din çka kanë veten time kurse unë nuk e di çka kanë veten tonë. Innaka anta 'allamu al-ghuyub. Thot vërtetë e Allam që i din gjitha të fshetësit. Pra nuk ka mundësi diçka me i fshef Allah subhanahu teala këtë univers. Prandaj edhe Allah subhanahu teala din që Isa nuk e ka thënë këtë fjalë. Mirë po Allah subhanahu teala këtë pyetje e bën nga aspekti i nënshmimit. I nënshmimit edhe poshtrimit ndaj atyre të cilët kanë shpif për Allah subhanahu teala. Edhe vazhdon Isa thot: "Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbukum." Thotunë ju kom thonë atyre vetëm atë që më ka urdhënuar ti mua. Adhurona Allahun, Zotin tuaj, Zotin tim dhe Zotin tuaj. Wa kuntu alehim shahidan ma dumtu fihim. Thotë unë isha dëshmitar për ta, për aq kohë sa isha në mesën e tyre. Falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alehim. Thotë kur ti më ngritë mua, atëherë ti vazhdove me qenë pikërs mbi ta. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Thotë ti vërtet je dëshmitar për çdo gjë. Alhamdulillah. Intu adib hum fe inne hum i ribadu këtët nëse te i ndënan ata, ata i në ropë të tu. Wa intu akfir le hum fe inne ke ente l'aziz l'hakim, thëta nëse te ja u falë atyne, atër te i plot fëqishme edhe i urti. E Allah thët, kale Allahu hadha jaumu, jenë fe husë sadiqin e si dëfuhum. Pasaj Allah pasajnë thët, kjo është dita kur atyre të vërtetve, kom ju bo dobi vërtetësi atyre, pro imani i vërtet që e kam bazë besimi i vërtet. Pa Allah subhanët ala këtu, pa po të regon vërtetësinë e Mesihit, Isës a.s. prezencën e krejtë krijesave, po kur të bohen të partë dhe të fundin ditën e kiametit. Allah subhanët e ra po të regon që këtë do tjetë përfundimi tyre, edhe kjo është qëndrimi Isës, këtë dunja edhe në akhirat, pra qaj është robi Allah të dhe i dërguar e tira. Po qaj nuk ka asgjë, nuk posedon asgjë prej rububijës, po nuk është zotrimi ti asgjë prej rububijës, as uluhijës. As nuk ka veçori karakteristika të Allahut subhanahu teala si Zot e as i adhuruar. Po as Isa nuk e meriton asnjë pjesë. Asnjë adhurim prej llojeve të adhurimit. Pra adhurimi hak i takon vetëm Allahut subhanahu teala vetmit. Përderisa do thot Isa Mesihi alayhis salam nuk paska hak drejt në adhurim. Po ashtu edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk paska hak të drejtë në adhurim. Atërsi është gjendja me ata cilët janë nën pozitën e tyre të Allahut subhanahu teala. Pra që nuk janë pejgamber as të dërguar. Për njerëzve të votshëm për evlijove kështu më radhë. Po padyshim edhe më parsorë është që këtë hak me muhu.
edhe prej tyre. Po që ata nuk kanë hak, nuk kanë drejt në asnjë pjesë të adhurimit tonë. Po kjo hadith është argument për atë që për temën cilën e ka sjell autori, e që është se teprimi apo te kalimi kufive në raport me njerëz të devotshëm është shkak, edhe gjithmonë kanë qenë shkak që njerëzit i ka quajtur dhe do thotë kanë përfunduar në kufër edhe në shirk. Edhe kanë praktikuar fenë me cilën Allah subhanahu teala i ka dërguar pejgamberët e tij. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto po e shfaqat dëmshurinë, mshirën që e ka ndaj umatit të tij. Kur pi paralajmëron dhe pi ndalon që mos merron kët ndalesë ose në këtë gjë, mënyrë që mos me përfundua jo në shirk ashtu që shkan përfundu krishtart edhe jahudit. Andaj kjo të regon dëmshurin e modhe edhe mshirën e modhe që ka pos pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për neve se umet. O po ndalon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që neve ju përngjësua po mi mitu ju besimtartë. Pastaj po thot, innema ana abd, unë jam vetëm rab. Po kjo të regon kufizim. Kemi thonë edhe marët pjesë za innema. Kër vjen gjuha në rabë të regon kufizim. Po unë jam vetëm rab. Asgjë ma shumë. Fekullu abdullahu wa rasuluhu. Pra ndaj thua një robi Allahot edhe i dërguar i ti. Po qështja ime, gjendja ime, pozita ime të Allahu subhanahu teala është se unë jam vetëm rab i ti. Robi Allahot. Po nuk kom, edhe unë nuk kom asgjë. Ashtu si kërëtë Isa alisam, që s'ka pas asgjë, as një pjesë, as një hise në rububien e Allah subhanahu teala, pra si Zot në sundimin e këtij universi, kështu më radh, po ashtu as në rububie, ashtu edhe unë s'kam asgjë, as një hise në rububien e Allah subhanahu teala. Përderisa pejgamberi sa ka pohu për veten e tij në shështrobi Allah subhanahu teala, atë nuk lejohet që robën e Allahut thot me të kalu kufit në lavdrimin apo ngritjen e pozitës tina. Këtë e kalu kufit me lavdru jashtë kufive që i ka vendosë Allahu subhanahu teala. Pra me ngritë ato në pozitë matë lërë sësa që i ka vendosë Allahu subhanahu teala. Pra me adhru në vend Allahu subhanahu teala, apo me pretendu që ai ka hise pjesë në zotrimin e Allahu të kështë mëra. Pra këto, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam po na zonë neve dhe në po na tregon se cilat janë fjalë të përshtashme, që e tregojnë vërtetën, realitetin, edhe që i shkojnë për shtati Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E që ne do të mi thonë si hak ndajtina, si drejt ndajtina që ne do të mi përmbush. Po përna të regonë se ne do të mi thonë, aja është Abdullah o Rasullu, robi Allahot edhe dërguat ti. Po, kështu përna o zonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se me këto cilësi do të tala avdrojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, jo më shumë. Me këto cilësi na do të me ngritë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me cilësu. Me lavdru, jo me cilësi tjera. Pa e të pru, pa e të i kalu kufit edhe pa mangësë. E këto dy cilësi prej janë el-ubudia, të qenë robi rob i Allahut subhanahu teala. Pa e ka qenë robi i Allahut është edhe risale, i dërguar i Allahut, rasul. Po cilët i ka ardhur shpallja. Po këto janë dy prej cilësive, këto janë pra ato dy cilësi më të vërteta dhe më të larta me cilat ne mundemi me lavdru pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Madje do thot njeriu me qenë robi i Allahut subhanahu teala, kjo është cilësia më e lartë që dikush dhe thot ja atribon vetës. Mi thonë unë jam robi Allahot, ose jam pi robërë të Allahot. Allah subhanahu wa taala çfarë thot në surën Furqan, në ajetin 63, thot u ibadur rahmani ledhine jemshune ala l'ardhi hauna, robët e gjithë mërshërshmet, po për i lavdron të njerës, se le të janë robët gjithë mërshërshmet, pra të Allah subhanahu wa taala. Nuk ka ma mirë se sa njeriu, mi thonë vetës unë jam robi Allahot, robi gjithë mërshërshmet. Po kush janë robët e gjithë mëshërshëm, thotë janë ata të cilët esin tokë me thjeshtësi, me modesti. Po ashtu Allah subhanahu wa taala kur flet për pejgamberin surën Safat në ajetin 170 thotë: "Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun." Thotë fjala jon ka parapri për robët e tonë prej pejgamberëve, që ata do të jenë të ndihmuar prej Allahut, do të jenë të triumfuar, gjithsesi kanë me triumfuar ndaj kundërshtarëve të tyre. Po këto Allah subhanahu wa taala s'pari pi përshkruan këta me ubudie me sirop të Allah. Po ka parapri fjala jo. Po Allah ka shkruar që rob ton pi pejgamberve ose rob ton pejgamber do të jenë triumfues. Po s'pari pi përshkruan si rob të Allah subhanahu wa taala para risales, para shpalljes.
E apse risale, bëllot, kur Allah subhanahu teala i shpall dikujna dhe bën të dërguar pejgamber tina, kjo është një pozitë shumë e lartë, është një nderi madhë. Mirë pa Allah subhanahu teala me këto bëna të regonë se me konë robi Allah subhanahu teala është nderi dhe maj madhë. Me konë robi Allah subhanahu teala është nderi dhe maj madhë, pozitë maj lartë se sa me konë pra, i pejgamber apo i dërguar i Allah subhanahu teala. Për këtë arsye, që është të shrejë se mine sjellë edhe një poezit njërit prej poetve i cili e ka dosht një gru shumë. Edhe do dhote ka të prua dhe ajë në lavdrimin dhe i sajnë. Që është dohë ata cilët i dojnë tjerë përveç Allah subhanahu teala. Ose i dojnë ashtu që është dohë të Allah. Që ka thotë kë poeti? La të dhuni illa bija abdeha. Fe innehu eshrafu esmai. Kur të më thërsh mua, ose kur të falsh me mu, mos të më thërë ndryshe veç se o robi i filanes. Se nga thonë kjo është emri ma ingritur, e që do thotë që të regon, o më dëronë mas shumë ti. Ka se kur njeri është robi dikujna, atër kjo të regon për ullësi në shtrinë plot dhe i ti. Pra nda edhe kjo për me të reguat në shtrimin e plot që e ka pas në i dashur e zvetë, e ka thonë këtë pesë. Kur të më thërsh mu, ose kur të më dërtosh mu, e fjallë thuj o robi i filanes, se që shtonë mu mas shumë ti më pëlqen. A kjo është emri që do thotë më bën derë mas shumë ti, më ngrit mas shumë ti. Pandaj Muhamedi sallallahu alajhi wasallam është abdun la yu'bad, është rob nuk adhurohet. Pra është abd la yu'bad, është rob nuk adhurohet. Dhe është rasulun la yukadhab, është i dërguar nuk përgënjeshtrohet. Për këtë arsye ne edhe namazin ton, ton kur ulemi, pasi i dhajna selam pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe do thot e thojmë shahadetin çfarë themi? Dëshmojna për pejgamberin sonë që është robi i Allahut dhe dërguar i tij. Pra themi wa shahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dëshmoj që Muhamedi është i dërguari, është robi dhe i dërguari i Allahut. Prandaj cilësia më e vlefshme, më e lartë me cilën Muhamedi sa më ka bashkuar veten e tina, ose cilësitë më të larta janë këto dyja. Pra që është robi i Allahut dhe i dërguari i tij. Madje edhe vetë Allahu subhanahu teala e përshkruan pejgamberin sallallahu alajhi wasallam si rob tina në shumë ajete. Madje përshkruan në pozita në vendet që tregojnë ngritje për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe çka thot, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Pra kur përmban zbritjen, shpallin që ka dhënë pejgamberi sallallahu, që thamë është një nderit më të madh që Allah subhanahu teala ja jep dikujt për robër, e shun rob tina. Sot hamdi takon Allahut i cili ja zbrit robit tina librin. Nuk ka vendos këtë libër, do thot devijem shtrembrim. Po ashtu thot te baraka alladhi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi li yakuna lil-'alamina nadhira. I madreshum, i paraqeshum është ai i cili robi tina e zbriti furqanin. Pra furqan do thot dallus, që dallon vërtetën mbi të pavërtetës. Mënyrë që thot me kon paralajmërues për këtë njerëz, për këtë krijesë, për njerëz edhe gjin. Po 'alamin janë njerëz edhe gjin tek se të dërguar pejgamberi sonë. Po ashtu kur Allah subhanahu teala ka mësuar pejgamberin sonë me bëj Isra, pra me udhëtu prej Mekës, prej Qabës, në Mesjidul Aqsa, thot subhana alladhi asra bi abdihi leyla min al Masjid al Haram ila al Masjid al Aqsa. I larsuar është ai i cili ja mësoi robit tij me udhëtu natën prej Mesjidul Haramit, pra prej Qabës në Mesjidul Aqsa. Po ashtu kur flet për Mirajin, pra që është pozita ose pika ku pejgamberi sonë është ngritur mbi gjitha krijesat, po është afruar më shumë te me Allahun subhanahu. Është ngrit më lart se sa Xhibrili. Po pozita më e lartë. Prap Allah subhanahu teala e çon rrobë. Do të thumë te na fe tadalla, pasaj u afru Allahu subhanahu teala. Po ka zbrit nga dal. Fa kana qaba qawsayn aw adna ala bi amas ka qen ofër Allahut sa dy harçe, ndoshta edhe më afër. Fa auha ila abdihi ma auha, pasaj të Allahu shpalli robit i atë që i shpalli. Shpalli robit tina atë që i shpalli. Po pozitën më të lartë Allah për e shumë Muhammed e sasam robtim. Po ashtu Allah subhanë tala kur i sfidon njerëst që me sjell një Kur'an në gjeshme apo dhe një surë në gjeshme me Kur'anim, e shumë Muhammed e sasam robtina. Po, qka thotë Allah? Po in këntum fi rojbi mimma nëzëllna ala abdina fektu bi suratin mi mithlihi vëdru shuhedakum min duni lahi in këntum sadithin. Nëse jeni në dyshim, me dyshje, rathasoj që i kemi zbrit robit tonë, pra Muhamedi sasë. Atërë thot, sëllje një surë në gjeshme me një surët Kur'anit. Edhe thërë një dëshmitar të ju, në dimtar të ju, nëse jeni sinqert në ato që ka thonë. Nëse jeni sinqert në atë që ka thonë.
Pra gjitha këto pozita, po pozita të lartë Allah subhanahu teala po i drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si robi tij. Nga se nuk ka pozitë më të lartë për njeriu se sa më kanë robi Allahu subhanahu teala. Do të kjo është ajo liria e vërtetë. Po njeriu do të konsideron vetën rob të Allahut subhanahu teala. Dhe nuk bëhet robi epsheve tina, robi nefsit tina dhe robi shejtanit. Po njeriu gjithçysh Allah e ka kriju me kon rob. Prandaj liria pretendume që pretendojnë tjerët, nuk ka mundësi mu arrit kurrë. Po njeriu gjithçysh ka me qenë rob. Ose ka me qenë rob i Allahut subhanahu teala. Nëse nuk është rob i Allahut, atëherë ka me qenë rob i nefsit tina ose rob i shejtanit. Nuk ka mundësi të thotë mos me kon robi tina. Andaj pozita më e lartë që njeriu, që Allah e mëson ose e jep njeriu është kur ai bëhet rob i sinqert i Allahut subhanahu teala. Pastaj do të ditur se drejtat po në raport me Allahun dhe të dërguarin e tij janë tri lloje ose tri grupe. E para është e drejta që është e veçantë, pra hako që është i veçantë vetëm për Allahun subhanahu teala. Edhe askush nuk ka mundësi që me kanë ortak me Allahun subhanahu teala këtë drejtë. As ndonjë melek që është afër Allahut, as ndonjë pejgamber i dërguar. Po kjo është këto janë gjëra ose drejta me cilat o zhveçu Allah subhanahu teala për rububies edhe uluhies, edhe emra dhe cilësive të tina. Dyta është drejta cilë është e veçantë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ose për të dërguarët e Allahut. Po drejta jonë ndaj tyre është fjalë. E këtë rast është që ne mi ndihmu ata, po pejgamberët e Allahut, përse ne e ndihmuj Muhammedin si të dërguarin Allahut tek ne, sallallahu alaihi wasallam. Po me ndihmu ata, me respektu, edhe me madhru brana kufive që i ka vendosë Allah subhanahu teala, mos me te kalu këto kufi. Edhe treta është e drejtë, e cila është ndohet mes Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Cila është kjo? Imani. Pra që do të besu Allahun edhe të dërguarin e tij. Edhe këto drejta Allah subhanahu teala i përmend me brana një ajeti, që është ajeti 9 i surës Fatih. Allah thot: li tu'minu billahi wa rasulihi, që ta besoni Allahun dhe të dërguarin e tina. Po kjo është ajo drejta që ne e kemë hak obligim që do thot me ndo me salat dhe pejgamberit salat. Me besu Allahun imani, pra me besu Allahun dhe të dërguarin e tina. Pasaj thot, bë të azziruhu vë të vëkkiruhu, të ndihmani ata edhe të respektani. Po Muhammedin salat. Kjo është e drejtë për e veçantë për pejgamberin salat. Pasaj thot, bë të sebihuhu bukratën vasila, edhe ta madhroni ato, ta bani të sbih, ta lartësoni në mëngjes edhe në mbrëmje. Kon? Pra Allahun subhanahu teala, kjo është e drejtë, hak i veçantë vetëm për Allahun subhanahu teala. Ata cilët të kanë tepruar në lëndrimin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe i kanë dhënë atij disa drejta të Allahut, kanë thënë që kjo vë të sebihuhu, edhe ta madhroni, ta lartësoni atë, kanë për emri atë kthehet te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pandaj ka thonë, na do e bajnë atë tesbih Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ashtu që e bajnë tesbih Allah. Ashtu që thonë ana subhanallahu, ata thonë e bajnë tesbih Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pa dyshim që kjo është shirk. Asa tesbih është e drejta veçanë vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Po ndryshe prej imanit. Po kjo është një drejtë që ne kemi për obligime për mbush ndaj pejgamberit nga Allahut e pastaj ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra është e drejtë që ndahet mes Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thon Abdullah, thune unë jam robi Allahut, këto ju kundërpërgjigjet, ju refuzon ata cilët e kanë tepruar në hakun e tij, po e kanë tejkalu kufit në lavdrimin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur thotë wa rasuluhu, edhe i dërguari i tij, atë këto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju kundërpërgjigjet ata cilët e kanë përgjigjur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ose shpallin me cilën ka ardhur. Po se kanë besuar dhe kanë çuajt kët gënjeshtër. Kurse besimtarët thonë Abdullah wa rasuluhu, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi i Allahut dhe i dërguari i tij. Pra këtë pjesë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i kundërpërgjigjet edhe atyre që e kanë të kalu kufit në lavdrimin ndaj pejgamberit son kur kanë shkruar poezi, edhe vargje në lavdrimin ndaj tij. I ke përmend edhe më herët disa prej poezive që quhen për shembull poezia e Burde ose El Hamzi dhe të tjera, prej poezive të cilat përmbajnë shirk ndaj Allahut subhanahu. Po ata të cilët i kanë shkruar këto poezi kanë tepruar në lavdrimin ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, saqë do thotë kanë rënë shirk
Për shembull, ai që Gusiria që përmendëm më herët, çka ka thonë? Ja akram el khalqi, ma li man aludu bihi siwaka inda hulul el hadith el amim. O krijesa më ndershme, unë nuk kam të kush trehona kur vin fatkesit gjithë përfshirëse, s'kom të kush kërkoj strehë dhe mbrojtë veç se tek ti. Pasaj ne kemi lezu këto dhe do të ndesët maherët edhe ato vargje që vinë pasajnë. Po gjitha këto vargje të tregojnë se ai i cili ka shku këto vargje në avdrem të ai pejgamberes asom. Ai doan do të kërkimin e strehës, ndihmës, shpresës, do thot në gjendjen më të vështirë kur është, dhe në ngushtinë më të madhe. Po kur vjen ajo fatkeqësia që do thonë njëri nuk ka mundësi me shpëtu për isaj veç se me ndihmën e Allah subhanahu teala, ai këto gjëra ja ka kushtu sinqerisht pejgamberit sa. Por sa Allah ne ka haru fare. Po kjo poezi do të thotë për Allah, jo për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çështë shehu Islami ibn Taymija, Allah mëshiroft. Po ashtu thot, ilm të kun fi ma'adi akhidhan bi yadi fadlan wa illa kul ya zalat al qadami. Po nëse ti ditën e kiametit nuk u marr mu për dorë, po më shpëtu pi zjarri i xhenemit. Kështu i thot i drejtohet pejgamberit sallallahu. Edhe ja kërkon këto pejgamberit sallallahu. Nëse ditën e kiametit su marr ti mu për dorë, si mirësi prej teje, por që më shpëtu pi zjarri i xhenemit, atëherë unë i shkatruar edhe ose thot qofsha shkatruar. Po shpëtimi prej zjarri i xhenemit ja tregon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu në një vargë tjetër thot: Fa inna min judika ad-dunya wa turratuha wa min 'ulumika ilmu llahi wal qalam. Ka sa thot prej bojaris tonë është dunjaja dhe ahireti. I bojaris pejgamberi sa thot është duaja dhe ahireti. Kurse bidijes tonë thot ose biditurisë tonë është dija e pllakës truajtur edhe penës, lapsi që ka shkuar në atë pllakën e rrugës. Po dunjaja dhe ahireti këtë janë pi bojaris pejgamberi sa. Kështu kë, do thotë ja përshkruan këtë gjë Muhamedit sa. Gjithashtu, po kjo më vjen që Allah subhanahu wa taala nuk më vjet kur falbërisie ndaj njerëzve në dunjën edhe ahiretën e tyre. A ka të prem, a ka gulum më të madh pas kësaj? Që ata do thotë kanë bënë në hakun e drejtën e pejgamberit sa. Po lohul mahfuz, pllaka rujtë dhe bena lapsi që ka shkuar në pllakën e rujtur është një pjesë e dijes pejgamberit sa. Kështu ka thonë. Për dijes tonë, do thotë dija jote është edhe më e madhe. Po një pjesë e dijes tonë, diturisë tonë është, do thot, dituria që është në lohul mahfuz dhe pena që ka shkuat. Do thot, këta njerëz e kanë harru fare Allahun subhanahu teala. Edhe gjitha këto, do thot, lavdata dhe lavdrime që do të thonë për Allahun, ata i kanë thonë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kështu kanë vepru dhe tjerë që kanë ndjekë këtë rrugë, që kanë ardhur pas tina, pas tij Busiris. Edhe që do thot, përmanet në librat e tyre, ose në shkrimet e tyre, kështu më radh. Këtë gulluj, këtë frimit që e kanë bënë lavdrimin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtë kjo është ajo i traja të kalimi kufive në lavdrim që e kanë ndalu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe Shejhu Dhejmini të regon thot në i kumpan njerës të gvarri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medine duke ju drejtu ati me lutje. Po kur të regon për të primin që e bënë ata në lavdrimin ndaj pejgamberit sa më që i ka dërguar deri te shirku dhe kufri. Thotë i drejtohen atij me lutje, thonë ja Rasulullah el-Medet, o i dërguar Allah na ndihmo. Na ndihmo. Edhe kjo s'na na shpëto. Ose vendet tonë ka kop thatësia. Do na sjell shiun. E kështu më radh. Madje thotë shehu e kumpani një person i cili thotë e lutë Allahun subhanahu wa taala ose ka bodo, thotë mirë po shpinën e ka pas në mshtet. Po ka thonë në natë ullukën e qabës atë e këmë po. Ajo është një ullukë aty në lartë qabë, nëse e këni po. Thot i drejtun ka Medinja. Po me shpin ka qabja, edhe durët i ka drejtu, i kanë ka qelë e mirë, po do thot ka qeni drejtun ka Medinja. Po ka qeni drejtun ka Medinja, se aty është varë i pejgamberit. Kërse ja ka këthy i shpinën, qabës shtëpis të allatët. Pas edhe disa kanë thonë që qabja është ma e mirë se sa dhoma, cilën është varros pejgamberi sa. Mirë, por përderisa aty është trupi pejgamberi sa. Sa më varrosën, atë çobja nuk është më e vlefshme se sa ajo dhoma. Madje thotë më e vlefshëm se dhoma nuk janë as arshi Allahu subhanahu wa taala. As mbajtësit e arshit Allahut, as xheneti. Po
Nuk ka dyshim që pejgamberi sa sa ose trupi i tij është më i vlefshëm. Mirë, po më thon dhoma pejgamberi sa vetëm se aty është trupi i pejgamberit sa është më i vlefshëm se sa arshi. Se sa xheneti, se sa melek që mbajnë arshin ose çabja, kjo pa dyshim është teprim e lavdrimit ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është gabim i madh. Po ashtu edhe shejhu Islam në librin e tij Al-Istighatha përmend disa njerëz të kohës tina që kanë thonë që lejohet me bëj istighatha. Me kërkon ndihmë, shpëtim prej pejgamberit sa vëson, në çdo gjë që kërkon ndihmë prej Allahut subhanahu teala, pa përjashtim. Edhe madje kanë shkruar edhe libra rreth kësaj gjë. Thotë edhe këta gjithashtu kanë thënë, pra në ato librat e tyre kanë përmendur se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i din çelësat e gajbit, shëftësisë, ashtu siç i din Allahu subhanahu teala. Kurse disa të tjerë kanë thënë se po njerëz që i përshkruan shehu Islamit që kanë dhënë edhe mësim, i kanë mësuar të tjerë. E qëllimi me këtë person u ka qenë njani që është quajtur Ali ibn Yaqub ibn Jibril al-Bakri. Madje edhe ky libër i shehut Islam bëhet istighatha, quhet Ar-Radd ala al-Bakri, refuzimi i këtij Bakri. Këtë do vdekën vitin 724 të Hijrit. Madje thotë shehu Islam njerëz edhe i kanë kërkuar fetva pe tina. Çka a thonë kë? Ka thonë që pejgamberi sa sa me din çdo gjë që e din Allah. Çdo gjë që e din Allah e din edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe pejgamberi sa është i fuqishëm për çdo gjë, po cilën është i fuqishëm edhe Allahu subhanahu teala. Ka thënë se kjo fshehtësi që ka qenë, që kjo sekret që ka qenë te pejgamberi sa pastaj është zhvendosur te pasardhësit e tij, te Hasani. E pastaj thonë pe Hasani gradualisht u zhvendos te pasardhësit e tij deri sot e ka ardhur një thotë që është shujtë Ebul Hasan al-Shadhili, që kjo do thotë e ka trajtuar ato si imam. Edhe ka thonë kjo është çaj ai pozita që kemi përmendur edhe më herët që ata e teprojnë në lavdrimin ndaj imamit të tyre që thonë ata janë el-qutb el-gawth. El-fardu el-jami është ai boshti kryesor që udhëheq ose e mban këtë univers. Ja e tregojnë këto në imamit tyre. Po rastina të bëhen krejt ose rastina do të thotë rrotullohet i gjithë universi. Kjo do thotë është kofër i qartë që bën ndaj Allahut subhanahu teala. Prandaj piksoj po e shohim se adhurues të varrove nuk kanë pranuar veç se ta kundërshtojnë urdhën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ta shkelin ndalesën e tina. Po kur kanë ndaluar që mos më tepruan në lavdrimin ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe kanë kundërshtuar pejgamberin në mënyrën me kundërshtimin më të madh. Po i kanë përngjasur, i kanë imituar krishtart. E teprimin edhe shirkun e tyre. Saqë do thotë kanë rënë shirk ashtu siç kanë rënë krishtart. Ashtu siç kanë rezultuar teprimi lavdrimit që kanë pas kështën të Isës në kufrën e shirkë, e njëtë e kanë dohë dhe tek disa pjestarë të këti umeti. Pra ne vetëm i lezum disa pejvajzhe, ty në ato e në shumë të. Pa i lezum vetëm për me tregu se si ata e kanë rënë kufrën e shirkë dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, kër e kanë tepru në lavdrimin për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Madje ata kanë mendu që nëse ne e përshkujmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ashtu që ka përshkua i vetën e ti, edhe Allahum që ka përshku vetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, në Kur'an, po kur themi që është robi Allahut dhe i dërguar i ti. Ose kur themi që pejgamberi sa nuk lejohet të lutet, apo të kërkohet ndihma prej ti, apo të zotohet në emër tina, apo nuk lejohet që të bëhet tavaf rreth varrit tina. Apo kur themi që pejgamberi sa nuk ka asgjë në dorë, po për zotrimit e sundimit pretris të universit. Atër kanë thonë që, ose kur themi që pejgamberi sa nuk din asgjë prej dijes të gajbit, prej diturisë të fshehtës, fshehtësisë. Ka thonë ketë kjo e shkatronë atë pozitën e lartë që e ka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po ne ja ulim atë pozitën e lartë që e ka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kështu kanë pretenduar. Prandaj edhe kanë ngrit pejgamberin më lart se sa pozitën e cilën e ka vendosur Allahu subhanahu wa taala, dhe kanë pretenduar për të atë që krishterët kanë pretenduar për Isën alajhi wasallam, përveç se nuk kanë thënë është biri i Allahut, mirë po këta do thotë kanë tepruar edhe më shumë. Saqë për shkakun që ata Muhamedi sallallahu alajhi wasallam i ka dhënë cilësi të plotë ashtu siç i takojnë Allahut subhanahu wa taala. Që është dija, fuqia, e kështu më rrë. Në gjeshëm e krishtartë, ndoshtë edhe më shumë e kanë tepru në lavdrimin dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe që ajo është e qudeshme është se shejtani që të shirkë qartë që e kanë pasat. Jo ka paraqit atyre në formën e dashurisë dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Qëtë formë jo e shprehnin dashurinë dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Qëtë formë jo të regonit respektin, nderimin edhe madhrimin dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, badi edhe pasimin e tina. Ose tauhidin, e që është njësimi Allah subhanahu wa taala, me adhurim,
që gjitha adhurimet tona, fen tonë mi akushtu sinqeresht vetëm Allahu subhanahu wa taala, shejtani ka shfaqur formën e nënvlerësimit. Po jo në këtë mënyrë, po nënvlerësoni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kurse vërtet është se këta që e bojnë këtë shirk, ta janë ata cilët e nënvlerësojnë pejgamberin sa më ndjeda e mangësojnë hakun drejtën që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Gjasa ata kanë të ikalu kufit, kanë kaluën ekstrem në lavdrimin ndaj tij, madhrimin ndaj tij. Po ai ka shkën ndalesën, në cilën Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka ndalu mënyrën më të ashpër, mënyrën më të madhe, kurse do thotë kanë kalu në ekstremin tjetër. Po kanë janë treguar neglizhent, edhe mos përfshirës ndaj urdhave, edhe pasimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Saqë ata nuk i kanë kushtuar si fare fjalëve, edhe veprave tina. Po nuk kanë qenë kënaqur me gjykimin edhe vendimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur na kanë ndalu neve që mi të kalu kufit në lavdrimin ndaj tij. Po si kanë kushtuar si fare këtë kësaj ndalesë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Madje kanë shkel ato. Edhe do të kanë dhënë atij në karakteristika dhe veçori cilësi të Allahut subhanahu wa taala. Kjo është nuk është e çuditshme nga se kjo është do thotë edhe qëllimi edhe synimi kryesor i shejtanit të mallkuar. Po qëllimi i tij është që njerëzit mjau përzit vërtetën me të pavërtetën. Nëse pasaj ata më lehtë me pranu të pavërtetën atë kohë. Po ma letë me pranu shirkën edhe kufrën. Po ata ajo ka paraqit këtë shirkë në fond dashurisë ndaj pejgamberit sa më dhe ata kanë pas ma letë me pranu ata, me pranu këtë shirkë. Nga se do thotë ata nuk e ka kërku ndryshimin prej dritës dijes, të Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sa më dhe. Po nuk e ka ndryshuar rrugën e tyre me këtë dritë, edhe nuk të strehu të argumentet e forta. Nga se kjo cilët ata pretendojnë që është madhrim ndaj pejgamberit sa më dhe respektim ndaj tina, kjo nuk është respektim ndaj pejgamberit. Respektimi ndaj pejgamberit son vënë ose origjinën e kohë burimin e kohë në zemër. Pastaj kjo reflekton në gjuhë edhe në vepra, në gjymtyrë. E këta janë njerëz që shënojnë më së lartë udhëzimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po respektimi është zemër e pastaj po këtë respektim e pason besimi ose ky respektim e pason besimin në tikadën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ai është robi dhe i dërguar i Allahut. Po që do të më dhon përparësi dashurisë ndaj tij. Ndoshtë me pejgamberin son më shumë se ndaj çdo krijesë tjetër. Më shumë se sa prindët e tu, pra më ndosh Muhammedin son më shumë se sa prindët e tu, se sa fëmijët e tu, madje edhe më shumë se sa vetveten tonë. Kjo është dashuria që do ndaj do të i kushtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo që e vërteton që dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cila është, janë dy gjëra. E para është, quhet të gjëritu të uhid. Të uhidin të pasër mja kushtu Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga se vetë pejgamberi sallallahu ka qenë njëriu që më shumë ti ka kushtu kujtës që të hëtë me pasru të uhidin për Allahu subhanahu wa ta'ala. So që ajë vazhdimisht ka vepru dhe ka punu që mi shkëpu të ato shkacet rrugt që shojnë dheri të shirpo. Po në gjithan, nga gjitha aspektet i ka shkëpu të ato rrugt edhe mjetët që shojnë dhe të shirkë. Sa që nëse dikush i ka thonë, për nga mesa, mashallah, vëshet, qëka ka doshtë Allah, dhe qëka doshtë e ti u bo, për nga mërës, asëm ka thonë, e gjallë të një lillahi, një a unë bo në mutë barabart në Allahun, vel mashallah, wahdehu, për kundër të zisuj, mashallah, qëka ka doshtë Allah i vetme. Po këtë ati të transmiton i Imam Ahmedi, Ebu Dawudi dhe Darimiu. Po ashtu e ka ndalu, për nga mesa, u betun të ikon tjetër vëshë Allahot, edhe ka këtë regu që kjo shirkë. E ka ndalu që mu fanë drejtim të varrëve. Pse nga se kjo është shkak që pasaj njështë me kalu drejt e adhurimi aty në varrëve. Ka ndalu që do thotë me ndërtu gjamia, faltore mbi varrë, apo mi marë ato si vend vizita, ku njerës i krynë vizitat e tyre ose fesat e tyre gjdo vit, do në ditë saktume. Këto atit e në shodha kine nguar në temën që vjen pas kësajnë. Po ashtu për nga mesëm ka ndalu që mundes qirin, afër varrëve. Këtë kjo do thonë tregon se kjo është ajo feja me cilën u dërguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. O kjo është ai parimi, baza, themeli i fesë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me cilën ai ka ardhur. Po është tauhidi Allahu subhanahu wa taala, besu Allahun me adhurim. O kjo është boshti, do thotë i jetës tonë. Askush nuk e ka vendosur ose ka themeluar tauhidin ashtu siç ka themeluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me fjalët e tina dhe me veprat e tina. Po askush nuk i ka ndalu, edhe nuk i ka shkëput ato rrugët edhe mjetët që shojnë, dhe rrugët të shirku më shumë se sa
pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj respekti ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ose pretendimi dashurisë, realizimi dashurisë ndaj tij është që ato më pasun këtë çështje, më pasun këtë çështje. Pra në realizimin e tauhidit. E dyta, profesorë ne e shfaqim më po realizon dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është tejrid mutabaatihi. Me pastru pasimin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po qëllimi është që me marr ato si gjykatës. Fjalët e tina, veprat e tina me kanë gjykatës për ne, që gjykojnë për çdo vepër të madhe apo të vogël. Pi bazave të fesë apo pi degëve të saj. Pastaj me kanë të kënaqur me gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me u bind atina, me ndjek, me u dorëzu plotësisht gjykimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe me u kthy shpinën aty në gjërave apo vendimeve gjykime që kundërshtojnë gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pa mos më kthy këto ato gjykimet vendime tjera. Po që gjykosi vetëm i cili do të pasohet, i cili do të pranohet fjala e tij, edhe vepra tina. Edhe çdo kush që kundërshton duhet të refuzohet. Është Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Kjo është këtë mënyrë po te e shfaq dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ashtu qysh Zoti pejgamberi, pra Allah dhe Zoti on, është i vetmi i adhuruar i vetëm. Cili adhurohet me frikë dhe me shpresë, i cili të kërkohet ndihma, tek i cili duhet mbështetemi. Do të tek i cili është shpresa edhe dëshira jonë. Do thot ato shpresat tona i mbështetim te ai. Po tek i cili do thot kërkojmë strehë në largimin ose çlirimin prej vështirësive. Edhe në faljen e gjunoave. I cili do thot pi bujaris tine në dunjoj dhe ahireti, jo Muhammed sallallahu alajhi wasallam që shkan thonë ata, i cili i vetmi ka kriju krijesat, i vetmi i fornizon ato, edhe i vetmi i ringjall ato, është ai i cili fal edhe mëshiron, është ai i cili udhëzon edhe i lën njerëz të humbje, është ai pra i vetmi i cili i bën njerëz të lumtur apo fatkesh me kompi të devijumve, që askush nuk ka, nuk është dorën e tij në çështja e këtij universi apo drejtimi i tij në dorën e tij, po dorën e Allahut subhanahu teala. As dorën e pejgamberit, as dorën e Xhibrilit, as dorën e tjerëve. Po ashtu që shka qenë Allah subhanahu teala vetëm kët, ashtu do të jetë edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vetëm në pasimin ndaj tij. Po kjo është ai respektim i vërtet hak, i cili do thotë vjen përputhje plot me gjendjen e atij që ti e respekton edhe madhron. Ose do thotë respektim me madhrimin ndaj Allah subhanahu teala ose ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe kjo është ai respektimi që i bën dobi respektuesit edhe madhruesit, pra njeriu në jetën e tij edhe në ahiretin e tina. Edhe kjo është e respektimit që e kërkon iman e besimit në Allahun në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Kjo është rezultat. Edhe që me domos imanit nëse pretendon që e beson e kërkon këtë. Pasaj respektimi me gjuhë ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është që është me lavdru ato, me thur lavdata, me atë që i takon atij dhe që i meriton ai, me ato gjëra. Po me ato gjëra me cilat e ka lavdru Allahu subhanahu teala dhe ka përshkruar Allahu subhanahu teala, edhe me ato gjëra që ai e ka lavdru veten e tina. Po që thama është rob e i dërguar e Allahot. Pa të prim, pa të i kalim të kufive edhe pa mangësim. Pa mangësim. Kurse respektimi me gjymëtyrë është që me punu me bindje ndaj pejgamberit. Pra me respektu dhe me madhru urdhën e tina edhe ndalesat e ti. Me ndjek udhëzimin e pejgamberit, sunetin e tina, me pasu. Me thirë në fenë me cilën ka ardhë pejgamberit. Po me punu, me përpjek, me mundu që me triumfu fen me cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Me ndihmu atë me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Kur'ani dhe Suneti. Fjala e Allahut dhe rruga e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra në përgjithësi themi se respektimi apo madhrimi i dobishëm është çysh e kanë përmend dietarët tasdiku hu fi ma akhbar, mi besu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ato lajme që ai ka sjell. Gjitha lajmet. Mi besu bindshëm pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E dyta është ta'atuhu fi ma amar, mi u bind në urdhnat e tij. E treta është el intiha amma anhu naha wa zajar. Mu largu, mu distancu pi aty në gjërave që na kanë ndalu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka shurtu. Wa an la yu'badu Allah illa bima shara. Edhe mos madhru Allah subhanahu taala vetëm me ato ligje apo dispozita që i ka ligjsu përmes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra me dasht me urrejt për hir të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për to, dashuria, dhurejtja do tjetë për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Qështë ta me marë ata gjykatës,
gjitha çështjet mos pajtime tona. Pastaj me kon të kënaqur me gjykimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ose me marr donjë tagut tjetër. Donjë tjetër që gjykon me ligje tjera përveç ligjeve të pejgamberit. Po të gjykuat të fjalët edhe të veprat e tij. Qysh ka vepruar të tjerë? Që pastaj nëse këto fjalët e këtij tagut janë për shtatje, përputhje me ose nëse fjalët e mëson janë vinë përputhje me fjalët e këtij, atë pranohen ato. Nëse fjalët e tij vinë kundërshtim me fjalët e këti taguti atëherë ato ose duhet të interpretohen, ose duhet të refuzohen, ose duhet mjaftë i shpinën. E Allah subhanahu wa taala dëshmon. Po ashtu, pro mjafton se dëshmitarë, Allah subhanahu wa taala, mirë po dhe melek të Allah dëshmon, edhe pejgamberi të Allah subhanahu wa taala, edhe robë të devotshëm të Allah subhanahu wa taala, besimtarë të devotshëm se ata cilët adhurojnë tjerë përveç Allah subhanahu wa taala, prej varrave dhe prej tjerëve, ata cilët i armisojnë njerëz të tauhidit, ata nuk janë nuk e kanë këtë gjendje. Nuk e kanë këto cilësi. Po ata e kanë kthyt kundërtën asaj cilën Allah subhanahu teala i dërgoi ti kanë dëshëruar si dije edhe si veprë prej neve. Po e kanë shkel atë që e kanë ndalu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe pra Allah dhe i dërgoi atina Muhammedin sallallahu alajhi wasallam e vetëm te Allah po kërkohet ndihma ose vetëm prej Allahut kërkohet ndihma. Pastaj autori vazhdon i sjell edhe dy hadithe të tjera si argument për këtë temë. Pra inshallah për këto do të flasim dersat e ardhshme. Allahu alajhi وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.